e dhimshme. Ish Miss Universi humbet këmbën gjatë komplikacioneve në operacion. Një bukuroshe kolumbiane që ka konkuruar në Miss Univers ka humbur këmbën e saj pas komplikacioneve të një operacioni për të hequr një mas në barkun e saj. 32 vjeçaria, Daniela Alvarez u tregoi dje fansave të saj për operacionin dhe më vonë shkruante se gjaku nuk po mbërinte në këmbë, çka ka detyruar doktorët që ta prisnin atë. Ajo tha se kishte shkuar në spital në kryeqytetin e Kolumbisë, Bogota, për të hequr një mas që kishte dalë në barkun e saj. E kështu gjatë operacionit doktorët kuptuan se masa ishte mbështjellë rreth aortës kryesore dhe ajo psoi një ishemi. Pra, mos furnizim të mjaftueshëm me gjak të një organi dhe pjese të trupit. Alvarez ishte kruorzuar Miss Columbia në vitin 2011 dhe më pas përfaqësoi vendin e saj në Miss Universe 2012.